Kula tenda, organizoni dasma fesa të në tide a hengje tuaja familjare në kopshte tuaja me tenda tona. Tendat malësive ndryshme për 100 persona, pastaj për 200, 300 dhe 400 persona dhe vina për qintin e sa pomartuar. Tendat tjeshta ose derit ato më ekskluzivet me tepih, bulesa, perde dhe ndryqemi. Ofrojmë edhe ushqimin, pastaj tupanat, zërimin, incizimet profesionale me kamer e shumë shërbimet të tjera. Tenda tona ju mund t'i porositni edhe për raste piklimi, gjithashtu kulla tenda jep në shfrytëzim edhe karika dhe tavolina si pas kërkesës tuaj. Kulla tenda në Tërkosova, në telefonu tani dhe rezervo me një herë.